Jam këtu sot si pasojë e ftesës që më ka bër Tirana Business Park. Disa miqë e mi kanë zyrat këtu dhe në fakt ndihem shumë i lumtur që jam këtu sot midis këtyre njerëzve dhe drejtuesve të shumë kompanive që Tirana Business Park ka mbledhur sot. Jemi në një ambient fantastik dhe besoj që do kalojmë një mbrëmje shumë të këndshme. Ju jeni miqë të personave që kanë zyrat këtu apo keni një bashkëpunim që Me Tirana Business Park kemi një formë të ndryshme bashkëpunimi. Shumë miqtë mi kanë zyrë këtu dhe më kanë prezantuar me staf organizativ dhe drejtues të Tirana Business Park. Dhe kemi përshtypjen që së shpejti kompania jonë do të nisë edhe bashkëpunimin drejt për së drejti me Tirana Business Park. Kishit një urim sot për klasën e mesme? Urimi im është që gjithë kemi një vit sa më të mbarë, kalojmë pushime sa më të bukura dhe që kjo festa të Krishtlindjes dhe viti i ri na gjej sa më mirë, me sa më shumë shëndet, punë, mbarësi dhe gëzim. Ju faleminderit juve.